që mësojnë të... do ketë kombëtare shqiptare grumbullim. Kështu që besoj se nuk është mbyll gjithçka, por pjesën më të madhe të listës unë besoj se ja kanë kokën e vet. Mendoj që në dy ndeshjet me Azerbajxhanin dhe Liechtensteinin ai do tentoj të rreshtojë ekipin e parë që do luajë kundër Italisë. Pra do bëj provat, le të themi se si do rreshtohet kundër Italisë. Edhe pse dy skuadra të cilat Shqipëria i ka zgjedhur dhe është tipike e skuadrave të cilat janë në prag të një kompeticioni, gjithmonë zgjedhin skuadra inferiore për të shprehur në fushë, le të themi për të shënuar sa më shumë gola dhe skuadra të ketë vazhdimësi në lojën e saj. Fakti që ka zgjedhur këto dy skuadra ka përshtypjen që do i krijojë një jo penges, po do i krijojë një ngërç psikologjik lojtarëve ndoshta në përballjen me Italinë, Spanjën dhe Kroacinë për shkak se diferenca midis Azerbajxhanit, Liechtensteinit dhe tre skuadrat që kemi në grup është tmerrsisht e madhe. Por në këto dy teste, sepse këto teste janë normalisht ndeshje miqësore, në këto dy teste Silvinho me shumë mundësi do provoj formacionin me të cilin do shkojë në tre ndeshjet e kampionatit evropian. Mirë, ndani pak ke Tirana. Ç'a po ndodh me Tiranën? Po Tirana tani ka jo, dy prizma. Jo Tirana, Tirana. Tirana është ky qyteti. Flasim për atë Tiranën në fushën e lojës apo për Tiranën që po gjendet në një situatë jo shumë të favorshme jashtë. Kamë shumë janë të lidhura me njëra tjetrën. Janë lidhura me njëra tjetrën, por jo dhe aq, sepse ka një kleçk në këtë mas. Është e vërtetë që po janë lidhura në performancë kur nuk je. Po, edhe do ta shpjegoj edhe pse. Aksionet e Tiranës, apo më saktë 66% të aksioneve që zotërohen nga shoqëria Halili SHPK, janë hedhur nga përmbarimi në shitje, në ankant. Ka përfunduar faza e parë dhe ka nisur faza e dytë. Por, për të saktësuar, përqindjet e aksioneve që janë hedhur në treg nuk kanë të bëjnë me anën sportive. Nuk është se ka një problematikë sportive, ndoshta me detyrimet e prapambetura, por ka lidhje me futbollin. Nuk ka lidhje me futbollin. Është një çështje e jashtme, është një çështje e shoqërisë Halili, e thënë ndryshe e presidentit zoti Terefik Halili, i cili ka patur një detyrim të prapambetur ndaj familjes Preza. Duke qenë se është diçka publike, nuk besoj se ka një kornizë që e pengon përmendjen e elementëve që është kreditori në rastin konkret. Duke qenë se kjo është një periudhë shumë e gjatë që ka nisur kjo lloj përplasje për shkak detyrimeve që shkojnë 1.6 milion euro dhe me kamat vonese në 2.4 milion euro, kemi të bëjmë me një situatë që tashmë është sekuestruar përqindja e aksioneve të Tiranës dhe janë hedhur në shitje. Të paktën në fazën e parë unë kam ndjekur se çfarë ka ndodhur, është mbyllur faza e parë, nuk ka patur një ofertues për aksionet e Tiranës që ishin vlerësuar me shifrën 1.6 milion eurove dhe është hapur apo më saktë do të hapet brenda këtyre ditëve faza e dytë, e cila do të ketë një vlerë prej më pak se 30%, është domethënë deri në 30% më pak se sa vlera fillestare nga 1.6 milion euro që ishte vlera e parë, do të kemi një zbritje dhe do të pritet tani ofertuesi nëse do të ketë apo jo. Nëse nuk kemi edhe në fazën e dytë një ofertues për aksionet që janë hedhur në shitje me 30% më pak se vlera fillestare e përcaktuar nga një komision vlerësimi i marrë nga ana e zyrës përmbarimore, atëherë do t'i ofrohen aksionet me këtë vlerë familjes Preza, e cila është kreditore në rastin konkret. Dhe në rast se nuk do të ketë interes që familja Preza të marrë aksionet, atëherë përqindja e aksioneve do t'i rikthehet sërish familjes Halili. Është kjo kronologjia e procedurave sipas legjislacionit shqiptar. Po legjoja që Halili ka hedhur në gjyq përmbarimin. Është diçka shumë. Si mund ta hedhësh në gjyq përmbarimin? Përmbarimi merr një vendim të gjykatës. Pra përmbarimi ekzekuton vendimet e gjykatës. Përmbarimi nuk ka dorë në këtë pikë. Gjykata merr një vendim për X çështje, ja çon përmbarimit për ekzekutim. Dhe në këtë pikë nuk ka lidhje, do më thënë, shoqëria klubit futbolit Tirana me përmbarimin. Përmbarimi ekzekuton vendimin e gjykatës. Pra, problemi midis Tiranës edhe përmbarimit nuk ekziston. Është tymnaj. Nuk ka logjikë se si mund të ekzistoj. Është pra, halkë ekzekutive. Pra, problemi i Tiranës është tek presidenti i saj. Presidenti i saj përmes punëve të ti të jashtë me që nuk kanë lidhje me klubin, biznesit të ti në fushën e ndërtimit, nuk ka arritur të shlyje i detyrimet e përprambetura të një shoqërie tjetër apo një familje që ofta jo apo një personi fizik, nuk jam i qartë për këtë pjesë, dhe ka bërë që t'i blokohen aksionet e shoqërisë. Familja e cila ka zotruar më parë objektin apo tokën ku zotria ka ndërtuar kërkon shlyerjen e detyrimeve dhe në këtë pikë ajo që dënohet është skuadra e Tiranës që është. Ndikon kjo tek skuadra, po, si tek ekipit, tek loja e Tiranës në këtë kondicion fund. 5 muaj mos gaboj pa marrë rrogat, si nuk ndikon.
Po mirë, po është vetëm kjo apo mund të ketë se kjo e zgjidh problemin nuk është se kjo është kjo është çështje që zgjat Berlusconi i ndjeri para se të linte Milanin dhe mori Monzën, e pyetën gazetari italian që dihet kush është Berlusconi dhe ta krahasosh me Rifik Halili nuk ka ku nisë ku përfundon, po tha vetëm një fjalë. Nëse në futboll tha nuk ke lek, nuk bën dot përpara. Un kisha lek bëra përpara. Tani tha që erdhën këta me më shumë lek për arabët. Un po të rishem, tha, po dalim brapa le të merrem këta. Kështu që kur e thot Berlusconi, imagjino kur mungon paraja, nuk ecën asnjë projekt përpara. Un besoj se në këtë mes ka të bëjë edhe çështja e stadiumit, nuk besoj se është një çështje kaq kaq e cegat, le të themi. Un besoj se Tirana është një klub që nuk vlen 1.6 milion euro, nuk vlen as 2.4. Është skuadra që ka grumbulluar më shumë trofe, është skuadra me më shumë histori, për të gjithçka e pa nënvlerësuar asnjë tjetër. Janë mbjerrur gjitha setet. Është një nga stemat, emblemat më të rëndësishme në Shqipëri. Natyrisht bëhet fjalë për një klub që realisht ka një peshë shumë madhe, vlen shumë më shumë herë se sa vlera aktuale që është